Kryeministri Edi Rama ka bërë dhe njëherë apel anëtarëve të qeverisë të marrin masa për të rritur cilësinë e shërbimeve të qytetarëve në zyrat e administratës shtetërore. Në mbledhjen e mbajtur në Vlorë, Rama tha se duhet rrëzuar bara e burokracisë, duke vijuar se prodhimi dhe lëshimi i certifikatave vazhdon ende, teksa ka një vendim qeverie që ndalon pajisjen e tyre. Problematikat e konstatuara gjatë viteve të shkuara, posaçërisht gjatë 4 viteve të shkuara të qeverisë së sonë. Dua të nënvizoj disa aspekte. Spari, dua të nënvizoj që ne jo thjesht kemi konstatuar, sepse kjo është një konstatim që është i përbashkët i qytetarëve, që në të gjitha ato shërbime që kanë bëjnë drejt për drejt me qytetarët dhe posaçërisht në zyrat që u shërbejnë atyre, edhe në këtë qark, si në çdo qark tjetër, kemi probleme të mëdha për të zgjidhur. Kemi probleme të mëdha në raport me eficiencën e shërbimeve, kemi probleme të mëdha në raport me sjelljen, në raport me qytetarët në këto shërbime, dhe kemi probleme të mëdha në raport me betejën që e nisur nga qeveria për të ulur në mënyrë drastike barën e burokracisë mbi qytetarët. Megjithse ne kemi aprovuar qysh në mbledhjen e parë të qeverisë se nuk duhet të kërkohen më qytetarëve certifikata, vazhdon prodhimi i certifikatave. Pavarësisht se numri i tyre po shkon në rënje, sasia e certifikatave që prodhohen, do me thënë, sasia e kohës që ju merret njerëzve për të shkuar për të marrë certifikatën, volumi i radhave që njerëzit mbajnë për të nxjerrë certifikatën, paratë që njerëzit paguajnë për të marrë certifikat, vazhdon të jetë në nivelet papranueshme. Por çfarë arsye i kërkohet akoma certifikata? Dhe kur them certifikata, kam parasysh edhe plot dokumenta të tjerë që tani më me vendim qeverie nuk mund të kërkohen më qytetarëve, por duhet i garantoj çdo zyrë vetë, që do thotë, nëse për një shërbim qytetari duhet të jetë pajisur me 1 2 3 4 5 dokumenta, dhe këto dokumenta i lëshon shteti, vetë zyra duhet i marrë ato nga brenda shtetit dhe në mënyrën më të thjeshtë përmes portalit i Albania, sepse bëhet fjalë për të gjitha ato dokumenta që janë pjesë e bazës së dhënave digjitale. Me së tjera, Rama u shpreh se një tjetër shqetësim në administratën shtetërore mbetet emërimi i individëve të shumtë që punojnë në shtet, duke pasur një diplomim në një fushë tjetër. Kemi njerëz të mirë shkolluar, kemi njerëz të mirë trajnuar, kemi njerëz të mirë përgatitur që rrin pa punë, dhe kemi analfabet që merren punë, që paguhen nga taksat e shqiptarëve. Kemi njerëz që paguhen nga taksat e shqiptarëve komplet në vendin e gabuar, pra që nuk përputhin as arsimin, as trajnimin, as eksperiencën me nevojën e vendit punës që mbulojnë. Dhe justifikimet për këto, duke filluar nga justifikimi që partia këtu e partia atje duhet marrë fund. Ajo që unë ju kërkoj të gjithëve është një skanim i të gjitha burimeve njerëzore të çdo drejtorie të administratës qendrore në qarkun Vlorë dhe përputhshmëria midis vendit punës dhe diplomës, eksperiencës së çdo individi që mbulon një vend pune. Skanim të gjitha burimeve njerëzore të çdo drejtorie të administratës së qarkut Vlorë dhe një përputhshmëri të vendit të punës, diplomës dhe përvojës që zotron çdo individ, ka qenë kryefjala e kryeministrit. Raportin e burimeve njerëzore të çdo drejtorie të administratës qendrore në qarkun e Vlorës të përputhur me objektivat e çdo vendi pune. Kjo është një detyrë që duhet përmbushur brenda 10 ditëve. Çdo drejtori duhet dorëzoj ja kë kam në punë, ja çfarë diplomash kanë dhe ja çfarë pune supozohet se duhet bëjnë.